Isto é para a direita. Para pensar eu. Do të mbani në vazhgim të rep dhe nga afër çdo lëvizje në shpinë e tij. Ky shumë fukar do të marrë fshetë. Ditë mirë. Poezia nuk është profesion? Ajo nuk tjetë bukë. Sa duket babi nuk i ka punët aqë mirë. Më përpoj që aty pyjën se po... Ata nuk përqyqen. Veprone. 30 vjetë që të ndjek pas, më ndorë. Kemi lidhur dhe zgjidhur shumë qashtje bashkë. Sono qua per raccontare la storia del mio paese. Che è anche la mia storia.